Sot mbushën 20 vite nga vdekja Nën Terezës. Gjurmët e saj gjenden në të gjithë Shqipërinë. Shkodra po ashtu ka një pjesë të historisë së Nën Terezës, pasi aty shenjtoria mendohet si jetoi përgjatë një viti. Pronari i banesës Tonin Prela tregon se në banesë ndodhen disa objekte që përkasin familjes së Nën Terezës, si kariga, tryeza, disa urendite të tjera apo edhe mudhiri i kafes. Tash mullini kokën i aty nëse më thonë kështu më vjetër, e kanë përdorur ata. Me dalap e kanë kafen si bashin, e pjekshin edhe e blushin me këtë kjo ala funksionan sot. Pa, është original kjo. Miles kur kanë ikat, i kanë falë edhe burata edhe një kryq. Kanë lanë këtë më shpi kur kanë ikë. Ndonë se ka rreth një dekade që kjo shtëpi është kthyrë në muze, të paktën janë ata që e njohin, ndërsa vizitorët janë kryesisht peligrinazhe. Zhgënjimi nga institucionet për promovimin e shtëpisë muze shihet qartë në fjalët e Toninit, i cili nuk ka vendosur as tarifë për të vizituar këtë muze. Muzeu ka disa vjetë që është hapë, se më thënë, është edhe ligjërum si muze, bazë dokumentave që janë do. Edhe një shoqatë që janë interesu për me ringritë, si me thënë, si banesa, kënë e vjetër. Edhe është e regullume, por të është interesi që atëm ty, bashkia është në rrishë e kërita Japonë, se ata kanë punën edhe nuk e di, është pak interes kanë për këtë punë. Jo, këshu, nuk vinë të organizumë, shqiptarë, po vinë peligrenarësim, janë e dinë vetë, si këshu, caktumë se ku është shpi, ku ka jetu familjen në Teresë, në shkodër vite 30, edhe vinë, si me thënë, me adresë. Vendosja e plakës në Deru bën në vitin 2010 nga Këshilli Bashkiak i Shkodrës dhe ka qenë i vetmi investim i kryer nga institucionet publike, ndërsa as në këtë përvjetor të vdekjes së humanistes shqiptare nuk pati ndonjë aktivitet nga Kisha Katolike në metropolin verior.